ky zoti Haradinaj në këtë rast po e mbron organizatën dhe jo veten, sepse vet nuk akuzohet për krime të rënda vrasje, nuk akuzohet për krime të lufte, por akuzohet për thjesht për atë çështjen e aty në dokumentave të cilat kanë rrjedh jo me folën e zotit Haradinaj në publik. Në mon, atë dikush i ka thënë dhe gjykata speciale u dosht, po mendoj dhomat e specializuar u dosht të hetojnë, a kanë rrjedh nga sistemi vet i mbrënshëm, apo ju në vjedh, apo ju në plaçkit, apo çka ka ndodhur me ato dokumente. Dhe në këtë situatë, unë e shoh mbrojtjen e zotit Haradinaj, nëse kjo çështje edhe avokatëve të tij, edhe çështje e juristëve, unë nuk jam avokat, nuk jam jurist, por se mendoj se është e drejtë. Është e drejtë ta mbrojë dinjitetin e tij si luftor, si çlirtor, dhe e drejtë e tij që ta mbrojë organizatën e tij, ushtrinë çlirtore të Kosovës. Por sot gjatë seancës po ashtu vërejta se për shembull ka dokumente që janë në gjuhën shqipe. Dhe ndodhi me një rast kur edhe përkthimi nuk ishte në nivel të duhun, prandaj kjo shkelje e Kartës Universale të Drejtave të Njerëzit, ku njerëzit nuk i mundësohet mbrojtja në gjuhën e tij, ose dokumentacioni në gjuhën e tij, në gjuhën e parë të tij që flet. Po ashtu është edhe kundër konventës evropiane të drejtave të njerëzit, dhe në këtë situatë një gjykatë në këtë rast pajtohet me zotin Berisha që thotë se kjo gjykatë ose këto dhomat specializuara duhet monitorohen nga juristët në rand parë, nga avokatët edhe nga politikanët e Kosovës, sepse mua më duket se kjo ka dalë jashtë domenit vetë për çka është kriju.